Themi pjesën e tretë të fundit shkurt nga një batutë të ftuarëve të Mirjan. Çfarë pra ndodhi ky rast? Çfarë duhet bërë ndryshe? Po, në terma imediat unë mendoj që pjesa që ka të bëjë me trajtimin e ushtarakëve është e rëndësishme. Pagesat faktikisht për më tepër se sa një dekadë, ndërkohë që kostoja e jetesës është rritur mjaftueshëm, siç e tha dhe ironimi, pagat pothuajse janë po ato. Ushtaraku sa që merrte në 2004 me pak shtesa indeksimi. Me ato shtesat e indeksimit të inflacionit. Janë dhe mendoj një pjesë që është kuptueshme, po pavarësisht mënyrës se si e thot dritani, që ka një dimension caktuar do të politizimi në mënyrën se si menaxhohet ushtria, që kurse ndahet në mënyrën se kur ishte kjo apo jo, dhe duhet të jetë një shfaqje më të madhe faktikisht ushtarakëve në mënyrën se si drejtohet dhe në përgjegjësi, po dhe në imazh. Ne kemi një prirje të përgjithshme, kjo ndodh edhe në polici për shkakun që më shumë janë ministrat e brendshëm që shfaqen se sa drejtorët e policisë, që janë faktikisht autoritetet kryesore udhëheqëse, po kjo gjë ndodh edhe në ushtri dhe kjo pastaj nxjerr më në pa dhe përgjegjësira dhe disa nga ato aspekte të cilat faktikisht vin duke u adresuar gradualisht, po dhe duke marrë përgjegjësi. Mendoj që pa bërë disa rregullime të tilla strukturore, do të jetë vështirë pasa që të adresohen këto probleme në mënyrë sistematike dhe afatgjatë. Lela. Shiko, një njollë e ka lënë ikja tyre katër djemve, ikja, mërgimi, dezertimi, e shuajmë çfarë të doni. Ka një njollë tjetër ama të cilën duhet ta fusim, jemi të detyruar ta fusim se s'ka shumë kohë që ka ndodhur, është një njollë që ka të bëjmë çon tek ajo që thash që qeveria është në traktat Varshavës, ushtria NATO, sepse unë e shoh qeverinë dhe administrimin që vjen prej andej si më të fuqishëm dhe që lidh dhe zgjidh më shumë fije sesa ushtarakët, fatkeqësisht. Radar, sistemi i operimit të radarëve që është edhe kjo është një vegë ushtrisë, është një gjë që e operon ushtria. Tani i kemi qartë fare në përgjimit italiane që radarët fikeshin se do kalonin në ata çunat nga Sicilia për të një herë, 2-10 asa herë. Kjo është një njollë që mua më duket ajo e ikës na ka lënë një gjë ndoshta ndërkombëtare në imazhin që këta ushtarët e NATO-s. Po kjo e brëndshmja, për cilën flitet pak e pas zgjidhur, është një njollë për mua, nuk është e murrme, kjo është një njollë... Ka patur një investigim brëndshëm nga shtabi dhe nga Ministria e Mbrojtjes, pak të kanë dalë me një konkluzion zyrtar, që një gjë e tillë nuk ka ndodhur, ë? Po çfarë do të thotë që ka ndodhur? Mirë, dakord. Jo, dakord. Po themi ku futeshin avionët, do të thoshin janë në shkollë. Themi faktet si janë drita. Faktet si janë. Po them faktet. Pra kemi habile që flasin për radarët. Fjalën e habileve kemi dhe hetimin e Ministrisë Mbrojtjes, kemi dhe prokuroria, pastaj do thotë vetë. Habilet janë romancier. Habilet nuk po shkruanin jetën e tyre dhe biografinë. Ata ishin në rehatinë e tyre, duke treguar. Ti bëj komentet e tua, unë thjesht po radhis fakt. Të pa frustruar dhe të pa ndryshuar. Po them mos bësh komente. Po them po radhis faktet. Fakt po ashtu është që ka dalë Ministria e Mbrojtjes dhe ka thënë se kanë shkuar roman edhe një herë, kanë treguar gjëra që kanë ndodhur në kursin e jetës së tyre. Po ndjej pak për detyrë ta ndriçoj, ta sqaroj pak sa profesor Lelën. Jo, vetëm të ndriçojm detin dhe të hapim dhe ato njollat blu radarëve. Ka shpeshherë një fenomen, siç e dini ju, është edhe një aksiom e vjetër që perceptimi i gabuar, kur zgjatet shumë në kohë, ka edhe rrezikun të kthehet në fakt për publikun e gjerë. Edhe është pra pjesë e baltosjes. Më lejo të sqaroj me njohuritë e mia modeste, aq sa mund të, aq sa di. Ose ju keni qenë dhe shefi shtabit. Po, aq, domethënë detyra e gatishmërisë dhe operacionalitetit në det. Nuk është se e fik ky nën oficeri që është ulur kështu ke kjo tryeza paneli, po. Ke salla operative. Nuk është se ky ka një shikon majtas djatha se mos mvi shefi edhe fapi fut një Chelsea-t edhe merr në telefon trafikantin ke deti. Ecë tashiti se nuk shef njerëj. Nuk është e tillë. Janë 7-8 hapa të cilat lënë gjurmë, ju siguroj, lënë gjurmë në server, lënë gjurmë në qoftë se ti bën një ndërhyrje të tillë. Qoftë manuale, qoftë kompjuterike. Dhe nuk besoj që janë korruptu të 7 halka deri ke kuj komandanti, sepse lë gjurmë edhe shkon para ndjekjes penale.
Pra nuk është një çështje, nuk është një çështje që i takon. Mbolli kemi këto hallet, jo ti gjujmë edhe me radarët e detit, forcat armatosura në përgjithësi. E di çfarë prokurori shtron atë që ju po thoni dhe un besoj pa dyshim tek ajo që ju thonë në aspektin e procedural dhe të strategjisë ose të çfarë do. Por ama un janë ca fakte që ju prokurori shtrojnë. Dhe cilat janë? Të kanë ndodhur më para në kohë. Janë ta zëm batuta e famshme që si janë avion, po janë mushkonja dhe dolën që ishin avion. Tani, jemi në të njëjtin shtrat logjik ose alogjik, që edhe këto mund të mos jenë radar që janë fikur, po janë fikur. Tjetër dopsia e ajrit me dopsit në dhe. Oke, që ta mbyllim, Demiraj, po. Në fakt, bashko me Jeronimin që zdu të ndodhë mushtrinë, sepse është një histori suksesi, në base është historia më e madhe suksesit shoqisë. Por, në rast se nuk do të pranojmë gabimet dhe të metat... Sigurisht, po sigurisht. Nuk vendimojmë mushtrinë. Zakonisht top store bëjnë lajme që janë të qia, jo atë që janë të mira. Lajmet e mira nuk janë të lajme, e kemi thonë. Në vitet 2014, kishte shkelje hapësirës aerore, për cilën unë kam edhe dokumentat që Komandanti i Forcës Aerore, General Bëltoja, informonte Shefin e Shtabit përgjithshëm dhe Ministrin e Mbrojtjes. Dhe të dyja palët e thrisnin dhe i thonin që shiko se kjo s'duhet dali. Së dyti, gjithmonë radarët ishin mushkonja. Jo, ishin, toni që keni fakte këto? Sigurisht, fakte. Që fakte do? Unë isha Ministri i Brondshëm, drejtori përgjithshëm i policisë më drejtohet me shkres dhe më thotë. Dhe kjo më detyroj që ti të rriqa vëmondin Ministrës Mbrojtjes. Ju dini shkresat, në mënyrë të vazhdushme. Dhe vetëm arsye për cilën nuk e bëra publike, ishte sepse unë vija nga ushtria. Dhe kam qenë gjithmonë për ushtrisë, po le ta lejmë këtë çështje. Dhe të gjithë e dim, edhe qytetarët e din, çështjen e mushkonjave, që hynin e dilnin edhe aeroportet që ndërtoheshin territorin e Shqipërisë, dhe zotëria dilte deklaronte, unë ju jap me përgjithësi, thoshte, si shefi shtabit që deri në lartësinë 3000 metra nuk ka shkelje hapësirës aerore. Që në fakt, Ministria e Mbrojtjes ka përgjithësi. Dhe kemi rastet përsëritura të përdorimit për trafik hashashi të disa vendeve infrastrukturës Ministrisë së Mbrojtjes dhe po nuk e tham këtë, këto gjëra do ndodhin prapë nesër. Kështu që në këtë drejtim unë them që urojmë që Ministria e Mbrojtjes, shefi i Shtabit përgjithshëm, leadership i ardhshëm të mos lejoj dhe jam i sigurt që nuk do lejojnë më ngjarje të tilla. Së fundmi shpresojmë, urojmë gjithë të bashku që ushtria të marrë vendin e dur, të ketë vëmendjen e qeverisë, një rrugë e mirë është nisë dhe të gjithë duhet së bashku të luftojmë, të punojmë, të shtyjmë leadershipin shqiptar të gjithë spektrumit, edhe opozitën, që të mbështesë sa më shumë forcat armatosura, pasi është pjesa më e shëndetshme e qeverisë. Faleminderit Komandant Demira, General Baza, fjala e fundit tutëm, s'do ta mbyllim. Ram të gjithë dakord, më duket që ka nevoj për një vëmëndje të shtuar për këto organizm të brisht, aqë më tepër që i kemi pararoj të sukseseve të Republikës Shqipëris, ka nevoj për një vëmëndje të shtuar, ka nevoj për një nanurisje, të mbajt me kujdes, dhe më vjen mirë që dhe media dhe ju keni vëmëndje, njo do mos doshmërisht heraldizimin e qësjes, por futje në fokus. Gjetjen e problemet, se po identifikum problemet, gjetjen e problemet edhe ndimën. Por pse jo, do të thoja, më duket e preku dikush këtu që ka nevoj edhe për veprimtarinë e përditshme të bëhet paksa e honë. Unë e di që no news is good news, por gjithsesi ka nevoj, këta njerëz në uniform ka nevoj të kenë dhe këta marketingun e dur, të ndjenjë që shoqëria i mbështet dhe përfaqësuesja më e mirë e shoqërisë në këtë rast e opinionit publik është media. Kështu që ju po bëni një punë të mirë. Faleminderit General Bazo. Faleminderit General Bazo, faleminderit Aran Durmishin dhe Alfred Lelën, Top Story. Rikthehet sërish nesër në orën 21 deri atëherë nga Sokol Balla në Atëmir. Nuk është as pak e denjë për një vend NATO-s që ndodh një veprim i tillë mitupshëm. Do ta konsideroja akt të pastër të braktisjes detyrës. Problemet që ne po dallojmë kanë të bëjnë radhëpar me çështjen e një lloj morali të rënë. Kesh njerëzit më të mirë, kesh shkatërruar ushtrinë. Patjetër, as i çik nuk kemi shkatërruar. E kesh shkatërruar ushtrinë, kërko falje. Ushtrinë kemi në NATO, qeverinë kemi në Traktat të Varshavës. Kemi marr rregullisht email-e, paguajmë para për të marrë vende, është e vërtetë. Është e vërtetë. Trupi i madh.